Po janë ti bullat që ka pele minutë atyja. Edhe erdhen, unë zinja që se jo kështu po kështu, i thashtë, moj hajtë e thashtë të pini nga një kafe nga një gotu, qatë qetësoni, të shumë. Jo, re, i këmë thoshtë e ma, me deri rush, jo, më tregon të mua, thoshtë, o, kare, mu t'i thoshtë, o, budala, o, jo, pe të t'i dhe ma tonë. Moj thashtë, mbëdhë me gojnë, benja rush, mbëdhë me gojnë, se me një vinja të atakut i thamë, mbëdhë me gojnë, o, zhukur një këtu. Kërë këshin lajmëra policinë, edhe në policinë e ka lajmëra një djallë, të flisë me një djallë. Ajë thoshtë e në shpjesë e lamit, ajë të flisë e djallë, le ma të djallën mua, flisë e një djallë, si e ke mbjemi, thoshtë. A ju mori policinë. A kështë dojnë dashnora, a qarë mu t'i kishte, a nuk e di në qarë drejtë kishte. Kur erdhi policia? Erdhi policia, ai policia i zonës më një muaj. Po nuk e di bën, unë se di, unë se më prato punë ashtu, po kjo tash u shkon te fshati do shkon. Te fshatit. E nxjerr atë menden, e nxjerr atje thotë ja, ai doni të bëni me mua, thotë dua 30.000 lekë çunave. Te çunara kanë. I gjenin. Dhe mashkull i gjenin tash. Erdhi pas policia, e morën dalën, u thashun. E morën tash zgjja. Po nuk kam folur me vllan ashtu. Atë brenda ças me vllan ashtu. Nuk e di bëj djalë, të them që ka kryer, s'ka kryer, nuk e di ashtu. Sa mi sigurt është. Ajo është bullaç që fare, është bullaç kurë. Ajo edhe jam atë rrugëve, edhe do të fut do të thres policin do të fut brenda thotë. Të tërve. Me një zbudallë i rrugës, i ndihmon shteti. Çile rrugës më, futim edhe një punë ashtu, të fshin prira të fshin ashtu. Futim me rrugë marrin ta çam ka kshu e rrugë arbën, se nga arbën, ulë ta arbën nga duan. Mo mos më sjellin galar ashtu. Çka kërkoj më drejtim kërkoj ashtu. Me budallën, nëse del një bullaç këtij të thotë më ngjesh mua ose ngjesh një tjetër ashtu. Ta marrë ata tani që brenda atë mut. Vetëm meshit ashtu. Ta marrë ata tani që brenda atë. U dallim budallë. Ka edhe për budallë atje burka shumë. Ishte bënë atë. Por tani nuk e diun se un tash me brazerin jam i ndar. Nuk e diun. Unë edhe djalën tim diun ikën me motor, djalën tim ikën diun nga vetë djalit tim ashtu. Po dhe këtë, ta marrë shtetja ta dhanë që ishte bënë atë. Tash i del ajo thot më ka akuzon e mua ta them. Te edhe mua ditë më thoshte, unë si policia më thoshte mua. Atë vafin thash më para. Okej, thoshte mua. E i thash moj, e shkonu, ajo është e mitur. Si është e mitur, më ofendoj më shojo. Vetë në shkollë mesme, qarë më thona, ato më thona në shkollë mesme. Ose merë në shpirën spitalat e ku ka shu, shpirën në shojo. Marceline, unë jam Alcedo Rëzhani, Marceline e kam kunat. Marceline është, thjesht e kanë erdhe në orë njitë natës, i thanë që do të marrë vetë më pyjtje, nuk i thanë që do të marrë më brënda. Po ka që, e kështë denoncuar një femër. Valbona. Thjesht Valbona i shkonte vetë Marcelit në Facebook. Nuk e di, unë kam 6 muaj që kam ardhur, nuk e di fare njërë. Ku kam i ardhur, Marceli ishte duke folu me ta. Marceli thashon nuk e dua, pa jo e gësmën dhe vetë në telefon. Jo, nuk e besoj. Sa është një foshnjë, është fmi akoma. Thjesht me ka thënë që vetë me shkonte në telefon. Unë i shkoja vetë në telefoni që i shkonte burrit i me. Edhe burritim i ka shkruaj të tërë ato e kuje manjë që ka marrë dhurën i shkruun të i mjët të fotët e burritim në telefon. Me Marcelia me atë vajzen për leminoti. Ajo, di unë ajo i e mërë të i telefon të i flisë, të i bente, i shkruan të i bente, ja ma më thanë edhe di e kur vajtan leminot. Ajo i kishte fajtë vetë, ajo ka nga trua shumë njërës, shumë quna ka ashuja, ka nga trua ca quna që nuk janë për atë drejt me thënë. Po jo, dhe të shi, nuk, ashurë, se nuk kam dim të atilë, se neve nuk jemi të atilë, se ne shikoj ku jetojmë një. Se të ishim ashurë e po hajde, kishim ngritur një shikokë, ne s'kemi ta në bukë, vredjerë, bukë s'kemi ta, drejt me thënë. Ja ku jetojmë, me i dhomë, mora nuk se me i dhomë. Po i shkruante, po Gerti nuk ja zjati. I tha e shavin, drejt me thënë, a ju e shavi. Nuk ja zjati shumë. Pse t'ja zjate, se atilë është ajo, të tërë po e shajnë, të tërë po e bejnë, të tërë ashuja. Se nuk është njëri. Po i kam thënë unë, mos ordjallë, mos u ngatro, mos u bej, edhe unë i thash. Jo, tha me mama, nuk ashtu, ajo vetë më shkruan, tha mua, tha. Edhe unë njëra dhe jam ngren me te, i kam thënë, mos e merë me djallën tim, se do ma, be, ma futish në rezik. Jo, tha mua, ju tha vetë, ti vetë, po mos ja dhe i Facebookun, mos ja dhe ja pish numri, nuk të bje njëri. Thuaj edhe ti, he, po ti e të shu. Ja në cesta bje njëri, se si bje nuses, kur se japin Facebookun edhe numrat. I pa fashmë. Se ja shkohet dhe ati e leminot të tërë ankohen. Ishte ajo Gjazovica vajta di, ajo ankoshe dhe ajo. Shumë njërës ajo, po më si mua shumë njërës këtu në shtëpit. Unë djallën tenë nuk e kam partha që të vi këtu.